Donse në kushtet e vështira, Binak Ramaj po përpiqet të punojë zëllshëm profesionin e tij tek pustorit, të cilin e ka përzgjedhur para 45 viteve. Ky profesion kohëve të fundit gati është lënë fare, për shka bas biseduesi jon thotë se nuk është i lëvërdishëm, ndërsa shton se përposhmëria industrisë moderne ka ndikuar që ky zanat gati të shuhej. Me ranuse, me lepoke me kap ma mirë, ose të shka, me kap, ku sa ku kapët, kapët ma mirë, tani. Edhe morim të e përshemur, ta e lëmë këtu, edhe e regullojmë përshemur, e qesim këtë moshen, moshë është kjo, për këto moshë, lëmë edhe, sa ka nevoj, e qesim, sa ka nevoj, e lëmë. Sa mundët me kushtu kjo? Prafërsisht ndreqja. Ndreqja dhe 2-3 ere, 4 ere. Vaj që është e presht. A i tregon se edhe pse ka pak fare klientë është i kënaqur me punën e ti. Me gjithatë thotë se një ndim si mbështetje nga institucionet do të mbjetë e mirë se ardhur, pasi me këtë profesion a i mban familjen. Unë kam ofizimin vishë për dëgojnë me më rëvëllu dëgojnë, me ofizim dëgojnës që e përimë. Në prejmë të gomë, kështë e tjetër. A më për maqina, unë vetë, edhe regulloj maqinat vetë, e tanat, vishë kom qefu me repëru. Repëru të gomën. Kështë e tjetër ishë.